Sot dua të ndaj diçka të bukur me ju. Kam ditëlindjen e nipit tim Rafael. Si sot një vit erdhi në jetë dhe i uroj gjithë të mirat e botës, gjithë lumturinë dhe të rritet me mama dhe baba. Ju faleminderit edhe ju që gjithmonë jeni me mua, ju jam mirënjohëse dhe mos harroni që dashuria shton jetën, dashuria e vërtetë na bën vërtet të lumtur. Ajo është që ka më tepër rëndësi. Ju dua shumë, ju përshëndes, kalofshi bukur dhe ju. Dhe pak nga akoma ke, nuk jemi mbledhur. Vazhdojmë. Kjo principal. My story, my story. It's like. E në krem një vit. O jo. Kërë një polak, gëzuar. Ja kompleks. Dhe këtu, vajza ime, Meonida Evangelia. Dhe vazhdimi jon, Rafaeli. Rafaeli nuk e nxjerrim. Nuk e nxjerrim. Ju uroj gjithë të mira.